Well, it's an old problem that if you approve a war, and obviously majority of Është problem i njohur, nëse miraton luftën, dihet që shumica e popullit në Kosovë mbështesin ushtrinë çlirimtare dhe e shohin që është luftë drejtë. Sigurisht, është e vështirë të shohësh para gjyqit liderët, por duhet të shohim çdo të dalë nga ky gjyq. Nëse ju kujtohet, atje ka pasur edhe lider të tjerë të Kosovës, por janë liruar. Por do të shohim çdo të ndodh. Përgjithsisht, asnjë vend në rajonin ton, as liderët ushtarak apo politik nuk ishin shumë mbështetës për gjyqin e Hagës, për Kroacinë, për Bosnjën, Serbinë, tani Kosovën. E njëjta histori. Por këto gjyqe duhet të tregojnë së pari që të paktën disa njerëz do të përballen me drejtësinë. Po i zgjedh fjalët me shumë kujdes. Do të përballen, por se kam idenë cili do të jetë vendimi. E dyta, gjykata e Hagës ka një dokumentacion marramendës dhe ky dokumentacion do të shërbej brezave të ardhshëm që të shohin se është lufta më e mirë dokumentuar në historinë e luftrave të ish Jugosllavisë, përfshirë Kosovën. Qindra mira dokumente do t'u kalojnë një ditë brezave të ardhshëm për të gjykuar më me durim, më saktësisht çka ndodhur vërtet. Kishte dokumente, mira deklarata, dëshmi, dokumente dhe mendoj se do t'ju shërbej shumë fëmijëve të ardhshëm të palindur në Serbi, në Kosovë, Shqipëri, kudo për të parë cila është e vërteta për këto luftra. The future unborn children in Serbia, Kosovo, Albania, everywhere, to see what's the truth between this war.